do të na kryesh mundësi të dëgjojmë një nga ato këngët që ti nuk e ke publikuar, se unë di që ti je edhe një kompozitor shumë i mirë. Ka një gjë që s'bën ti vëlla, se je shumë multifunksional, në shumë dimensional në këtë. Unë s'bëj dot dallavere artistike. Nuk di të bëj dallavere. Do vish, do hash një ditë dreka me mua. Do të prezantoja dy veta. Ah, okej. Okay. Eran, do na bëjmë një kurs dallaveri. Po, dallaveragjiu. dallaveragjiu.com, learn how to be a dallaveragji. Do na këndosh një këngë nga ato të tuat? Unë do ta këndoj një këngë nga këto të mia. Te ti je brezi i dorës, i buka vjetër, ato dora liçeni. Ne jemi buk pa gluten. Po, buka vjetër pa gluten. Ku njerëzit dishin se ti je. Ku njerëzit dishin njerëz ta. Kur njerëzit ishin njerëz dhe burrat ishin burra. Edhe gratë ishin burra. Okej, okay, Antë, unë me zi opres të të ndash me ne atë këngën që po e mba në sirtar prej vitesh. Nga ato këngë të liqenit. Jo, se është ka ato? Si është? Është me luft. Është si Adrian Celentano. Ku di jo, ti e di. Varet. Ja ta ndjekim. Varet si e orkestro, po ti ke quna mjeshtra ti. Me zi po të pres ta dëgjojmë. Eran Sojli! Ata me mëngjezi punë të dalë nga dalë, nga dritë.
natë në mirë.